Gjumi keq dëmton sistemin imunitar. Një gjumë i ujë plot mund të shtojë rreziqet e sëmundjes. Sipas një studimi të fundit, kërkuesit kanë dalë në përfundimin se mekanizmi gjenetik që rregullon gjumin ton kontrollon nivelin e një gjeni tjetër që është shumë i rëndësishëm për sistemin ton imunitar. Shkencëtarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mendojnë se një gjumë i pakt dhe jo i rregullt na bën më të prirur për të prekur nga sëmundje të ndryshme sepse imuniteti i organizmit bie. Njerëzit janë më të ekspozuar ndaj sëmundjeve të ndryshme nëse nuk bëjnë një gjumë të mirë dhe të plotë, është shprehur profesor Erok Figëri në revistën Immunity.